Sa po kanë përfunduar procedurat për njoftimin e akuzës dhe ndalimin e tre prej kontrolorve, zotit Armando Fezga, zotit Muhir Mezini dhe zonjës Flora Andreca. Akuza që komunikohet nga organi hetimor është përdorim detyre në bashkëpunim në emër 228-25 i kodit penal. Na është vënë kopje një dispozicion, një kopje për verbalit me të cilin është bërë komunikimi i akuzës dhe ndalimit të personit, kopje të cilën vënë dispozicion. Tash do të ishte koment ligjor. Unë personalisht gjykoj që akuza është një akuzë që nuk mund të ngrihet nga një punonjës i një shoqërie anonime, është një akuzë që mund të ngrihet vetëm nga një punonjës që ushton një funksion publik, një institucion shtetëror, është shpërdorim i detyrës shtetërore, kështu që nuk e di me çfarë arsye prokuroria gjen këtë si veprë penale për të ngritur akuzën.